e miu, jam i veçant, jam nip nga nepravishta, e derin zagori që jam dhëndër. Kam kënajsi sepse në këtë labov kam qenë qysh i vogël, te dajua im, hodu atere hari tani. E, unë edhe vitin e kaluar isha dhe ne artistët e fjalës, nuk është nevoja të me thonë që shiko dilni edhe të regoti shka. Por, jo më që me Saliu, Saliu ka pjedhën me kohë. Nuk kam atë bëj politik, sepse për fatin e mirë, ne kemi të reguar që jemi popull shumë i zgjuar, nga që s'kemi qa bëjmë edhe në toni kemi ashtë. Dhe për fatin e mirë, unë e shikoj që këtu shumë e shumë të rinjë dhe të reja, vinë nga jashtë. Dhe jam shumë i lumtur që ju vini. Ju vini sepse çdo gjë mund ta bëni dhe mund ta gjeni në çdo vend të botës. Po kush është labovist ka për ta gjetur kur labovën në asnjë cep të botës. Prandaj mos e harroni dhe mos humbisni kur këtë vend që prodhon dashuri, prodhon dhe këtë fest, këtë ndrotësi. Këtu nuk ka paragjykime, këtu nuk ka kush është milioner, kush është i pasur, kush është i varfër. Kënga dhe vallja na bashkon të gjithëve, të hidhemi, të pirdhemi, të gëzojmë gjithë qep. Kjo është dashuri, tamam. Yana yana de,
Haydi mobil